Po, sot dashet deri me deri te premte, deri te ditën e djeshme. Në fakt kemi dy lloje sondazhesh, thimi një që të dyja janë të pavaruna normalisht, por një i shohim nga ana e opozitës dhe një Po. ana e pozitës, sepse në zgjedhjet e kaluara asnjëna nuk dolën Okay. fiksa ashtu ku duhet, dhe nëse e shohim të dyja anët, asnjë ndryshim nuk kam ato që ishin para 2 muajve. Stambolli, Ankara dhe Izmiri nuk pritet që të ketë një ndryshim të paktën deri më tani, por sidomos sondazhet e 10 ditëve të fundit janë më kryesore, shprehen ato. Deri më tani Stambolli është 7 pikë përpara opozita, kurse Ankaraja është 8-9 pikë më përpara sipas sondazheve të një pjese që quhet të paanshme, por që janë pro, në fakt janë pro opozitës, kurse Po sondazhet sondazhet e Erdoganit pro Erdoganin si e nxjerrin ato? sondazhet pro Erdoganit, sidomos Stambollin, e nxjerrim që jemi kokë me kokë me opozitën. Kurse në Ankara janë shumë prapa dhe në Izmir ka mundësi që këtë rallë do të bëhet ndryshimi dhe ta marrë partia Erdoganit Izmirit. Por ti që jeni Izmir, duke lënë më janë sondazhet, si është realiteti aty? Flasim për Izmirin që ti je një. Në Izmir, në fakt, opozita është me mbi 65% të votuesve që 20 sa vitet paktën që jam unë këtu, dhe nuk pritet që do të ketë një ndryshim, më falni, një ndryshim partijak në bashki, por normalisht që kandidati i partisë Erdoganit, Hamza Da, është një kandidat shumë i pëlqyer në fakt tek elektorati i Izmirit, qoftë pozitë qoftë opozitë, dhe mund të marrin një votë rekorde për partinë e Erdoganit në Izmir, por jo se do pritet në ndryshim. Paktën tani për tani kështu shifet. A Dhe edhe është votën tënde kurse Sokol disa apo jo? bashkë. A jo, unë do e votën ati, sepse është njëri i afër timi, e shok i imi, ka vite që jemi shok. Okej, kuptova. Okej. A zbuluan dhe votën e Sokolit në këtë zgjedhje. Sokol, shumë faleminderit. Me këtë zgjedhje, vetëm për këtë zgjedhje është Patjetër. fjala. Okej, vetëm për këtë zgjedhje ama. Okej, pra kuptoj Sokol Braj voton partinë Erdoganit në Izmir. Ky është lajmi kryesor në gjithë mediat në Shqipëri. Sokol, të përshëndes.